Ka dalë ai. Ka dalë pra ka dalë. Jo më rëp shpiu tani hyna, se kisha çik punë, isha tu latu, po. Çoj sekond tani, muhabeti qëndron këtu. A je gati? Të numëroj deri në 10. 1 2 O të shif shap çeke me të verdhë me bëllshime, kështu me blu nuk dukesh, një sekond. Po pra, do të shku një prap nga unë. Po prit pra Pse u bone me blu me i varikariste me që këtë loj kari? Sepse do të jetë prap nga nisi Ervini që të kaloj prap më lart 1000, 2000 pikë. Prit sa Se ti ti ke shkon kjo ku dytja, pikë. sa ti ke kjo Se ti ke dytja. 3000 veta mor idiot. Ka 3000 vetë, unë kam 7000 vetë, oj kare. Hajde grupi duhet të ecim këtej nga unë, ore, nuk të ecni fare këtej nga unë. Qa ignoranti që është. E, ai, Po këtë ndiqni ju. E, ja, prit e burro çuna. Po ne pra, like po, edhe po, shesë të dalë të dalim nga akulli, më Jo duhet tani, po, më po duhet pse një je kaq gjithë rëpshim, pse s'boshi që ke shka, nuk ti me komuniku, me i nxit njerëzit. Boj çik si rëpshime. Po ku të le ti me fol, mos të ti je si Jo, si çuna është patlıcan mtanga kry. tani, e keni mtanga, tregoj çik shale me Terezi. Thuju, prit pak, thuju atyre të tuve që duhet të ecin pak se më kanë lënë në akull. Nuk e shikon. A ke sy? E si çik me trapisha, çuna. E pra. Tregoj çik shale si jem tanga tani. Pak. Tregoj çik shalen, moj. Do të tjera ti kaloni këtej nga unë. Po pra të hapet. Duhet të kaloni Po pak po këtej, tregoj edhe çik pak. shalen, tregoj çik shalen. Që të bravo, tash i prit. Balancohemi pak me pikët, ecim, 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 we keep going. Okay, ecim. Të Greg rëpshim, Alien. po të tregoj çik shalen, kjo do të ec me trapisha. Po prit pra nuk po hi kjo. Okej, duhet hecim, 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 hecim. Po tregoj me se dukesh i çik shalen. Jo, nuk bën. Prit. Po kjo s'ka internet, kjo Okej, bune. tash i do të edhe pak, deri 3-4 kë. Ashtu, tash i po. Jo, nën, nën, Po i nën, rëpshime, 3, 3, duhet 4000 3, pikë, po i 3100, rëpshime. Duhet 4000 pikë me ti ka. 3022 pikë ka ky. E po s'duket pra ta lejmë fund lojës për 30 sekonda. Prit të çuat marrë lojë, një sekond, prit marrë lojë. Se dhe ja qirë mësaj. E se ata po i shlojnë, prit se s'ma po i shlojnë. Kar. Idiot. Ecim, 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 edhe 10 sekonda. A, bravo. Tash i si pret. Ja dhe i pordhe me rëpshime. E, po ky ja fut pordhës, ju shkonin 2000 veta ke live im? Prit sekond, po, ve. Tani, qoj sekond, që sa të bën koka të të vras familjen, qoj sekond. Këto ja lo. Kërkoj çik shalen, Po ti na kërkoj çik shalen si e Po. Po i rëp qipe, se më të folë se qiva rëp ty dhe lojës. Qiva motë, ta bllokova adresë, ta bona ban. E, Se do qa më i flasim lojën, oj, mirë apo jo? Ignorant. Po mos e që më i lojën një se po flas. Po mirë, Dhe ha. me gri, perfekt. oj rëp qime. Edhe ligjin e bëj unë këtu se po ti, kar. Shata. Qifsha rëp se del me gri, i sekond. Po hape. I sekond me të vdek familje, të vdek mija ke barku. I sekond se të vras mund ke barku, do të qi rëp. Hape më kar. Do të bëj raport, kam 3, 7300 vetë, do ta bllokoj adresën, Po do ta hape qi mo. lojën pra se unë nuk los kështu. Po prit me pidh rëp se del me blu, i sekond. Po s'ka gjë, le dali, hape. O të qifsha motrën, tregoj çik shalen si je lakuriq. O, qa kari, lodhi. Tregoj pra shalen si e tregove shpar, pidh ropshe. O ti, a di me los ti o shoka jo? Unë të shi racën pidh. Të Unë du bllokoj me los, o adresën. kar, nuk du me bo tër tër Po të pra, kërë tregoj çik Po shalen si hape je pra lakuriq. lojën, po them unë. Mirë, maj dënimi se të qiva, ro, maj dënimin, maj Rotari. dënimin, maj Tashi, dënimin. e kemi ndryshe këtë lojën, po prit. Që është ky Maj një dënimin se të qiva, ro, maj dënimin me dal me brek. Po hape lojën. Se e kam Po, po, bezdi. Maj dënimin. Se nuk rri kodën këtu, hap lojën. Po bëhet me blu Okej. të qi, ro, po bë me blu, kam ta prish. Kar. Tregoj çfarë ngjyre ke breket. Tashi, sa ishte 10 sa sekonda? Tregoj pra, ec. Ngjyrën bardh apo e kuqe? Tregoj me breket, po lënë ngjyrë e bardhë e kuqe, tregoj breket. O, doli me rëp shtëpi, o qa pyll dhe pas kare. O, qa ma derdh dhe karta. U, kry! O, që po derdh kari me dek familja. O, Ishte o, 5 pyll, s'ma sekonda. shpërdeve kari. E bardh, e bardh, e bardh, Okej, e tani do bardh. ta bëjmë kështu. E, prit pak, kam kompensu 2000 veta e bardh. Për një sekondë kam pa që ngjyrë. Okej, tani do ta bëjmë kështu. 10.000 pikë do të çoj, do të tregosh brekët 10 sekonda, do i tregosh kështu, 10 sekonda, kështu. Si shpar. A mirë. Dakor, Okej, 10.000 po, pikë. po, kjo. O çuna 10.000 Let's pikë. go. 10.000 pikë çuna, gjithë bashkë, po një 10.000 pikë. O 63, jo çuna, 10.000 pikë të tregoje brekët 10 sekonda. Dalem tanga. 10 sekonda, e si çuna, vetëm share, vetëm share, share. Share çuna, gjithë bashkë, do dalë 10 minuta me brek. O, Shumë do të 10 shkojmë 10 k. Shkojnë A i kapim dot? Ka do A çuna, kemi gjithë tjera bashkë, gjithë kuqizë? bashkë. O Vesel, o Okej, hajde. 63, dilni janë çuna. Hajde, 10.000 hajde, hajde, pikë. hajde, hajde, vetëm duhet ecim, duhet ecim, duhet O ecim. çuna, duhet ecim, 10.000 duhet pikë të ecim. dalë me Bravo, tanga. bravo, 1.5, 1. O çuna, gjithë bashkë, o is my back. I ke quajnë edhe 10.000 pika ne, is my back. Hajde o çuna, gjithë bashkë, brother, this, look this. Oh, look this. Look this, 9,000, 9,000 people, yes. Yes. Hajde o çuna, gjithë bashkë, this is the kurva Albania, yes. 9,000. Yes, tap, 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 tap. Hajde, hajde, Yes. hajde. O çuna, bënja 10.000 pikë, 10.000 pikë, 10.000 pikë, 10.000 pikë, o çuna. Bënja kësajt, mër, jo mu, o kara. Jo mu, mër, bënja kësaj. Se do dale me tanga, o çuna. Ore çuni për pur ju shokët e mi janë si shit rëpër pur. Çuni janë për ju shokët e mi, o çuna, çuni janë, bravo, bravo. Edhe 3, edhe 7000 pikë. Edhe 7000 pikë janë, janë nga krahu tjetër. Eci çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Se do dale me tanga bushtra. Jepi gjithë bashkë janë nga krahu tjetër. Sa vetë ke lehtë? Jo, mo ti jo budall. Do dalë 10 Do dalë me sekonda për tanga, kështu po. si shpar, na çave ka. Po, 1, pra. 2, 3, 4, 5, Ti 6, dal me 7, tanga, 8, budall. Po jo me Hajde, dalë me tanga, më kështu se ku ishe shpar. Po, pra. A pra varikarse. Halo çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Hajde, po ecim, ecim, ecim. 10.000 pikë çuna, 10.000 pikë, eci, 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 eci çuna. E po çuni se më ngel hatri vdek familja. Më ngel hatri po s'ja gjujtet. Anxhu, o çuna ka islami, karin pill 1000 pikë. Po ti ni marr burrën e o çuna t'ja bëjmë 10.000 pikë burr. Si qit rëp. Se do rrihet si Hajde, po se gifterat e vetë më ka dhënë mu. Kështu që, qa janë gifterat e Fire-it? Kaloni ke nga unë. Halo o çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë, dilja ne. O, dini mërë burrën e, o 63, o çuna, dini nga 500 pikë burr. As edhe 5000 pikë duan, edhe 5000 gjunja ne. Ti bën 10, hajde o çuna gjithë bashkë. T'ja shohim pyllën. Heci o çuna, heci, heci, do dale me tanga, jepi gjithë bashkë. Do dalim. Jepi se na shpërthej kari. Jo, nuk do jetë kaq. Hajde, Jepi çuna gjithë bashkë, ka ne, hajde edhe 4000 pikë, edhe 4000 pikë. 10, Edhe 10, 4000. 10, 10. Kam 3000 vetë. Janë gati për me të pa me, të pa me tanga. Heci çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Dini janë, e ma ka dënimi kjo rëpshime, më thashë se man. Heci o çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. Po dini marrë por gjitha neherë, por karin pjedha, por janë kam, je po karin bëll. Dini janë neherë, por se më futet kancerin, por më bët me shia rëp e damar. Jep jo çuna gjithë bashkë, dini janë, e, më gel hatri vdek familja. E, mos ma leni jo çuna, dini janë gjithë bashkë. Me gifte gjitha ne, bravo çuna, bravo Velesi, Qartë Rejs, sa ka shku? Kush ishte ai Dini që janë e kishte çuna, shku? dini t'ja bëni 10.000 pikë. O, çuna se na ike sekondat mërë punë. E, thuj atit, gifterit tënd. Ai, që ai kishte emrin, se ai gjuhte shumë. Po pritë se s'është. O çuna gjithë bashkë, 10.000 pikë, nëse Ah, do dalem me brek. Do dalem brek 10 sekonda, shpejt o çuna gjithë bashkë. Brek, thotë. Po me brek e brek kar, se brek je se na qave kari. Na qave kokën e kari. Do jetë aq, jo, nuk do jetë aq. Thjeshtite. E, po nuk i kapëm këtë lojë, do të me përsërit lojën. Jo, e kapim, e kapim. O çuna gjithë bashkë, mos ma leni për 2000 pikë, o çuna se ikën sekondat. Dini janë gjithë bashkë. Dini janë o çuna, një më çik, bravo. Jepni gjithë bashkë, edhe 1000 pikë çuna, edhe 1000 pikë, shpejt, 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 shpejt. Kush ma Shpejt, gjuti gjithë bashkë. këtë Velez? Jo, Velez, nuk ma vetëm shtrat. Velez e kap. Je Hec, morë, hec, jo, hec, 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 hec. Edhe 10 Jepni çuna, sekonda jep, e jep, mundëm jep, këtë jep, lojë, jep, e bravo, mundëm, e bravo, mundëm. bravo, bravo. Bravo, shku 10000 pikë. Ja, bravo, ky ishte gifteri jot. A ishte ky? Bravo. apo jo? Bravo Juri Zoti, ja kam shok atë Jo, se krejt këtit janë të mitë, jo, se unë s'kam asnjë Bravo dhe gifter. ky G7, bravo çuna gjithë respekte, shumë faleminderit Ismalaj, I Fari Meme, kapëm! Nazmi, 63, edhe Fari Meme ka quj, i ka qi rëp. Ai ni gati. Ai ni gati, për tash kur thomë unë, kur thomë unë ti jesh gati, do jesh gati, okej. Okej, po këtë lojë me çfarë do ta bëjmë? Për tash i ta bësh i këtë kemi ne 10 sekonda ashtu si me tanga mrapsht. A mirë, E, këtë, e bëjmë fund fare me të kërcyme? me tanga? Jo, se mbyllet. Ah, jo, tash të bësh te ja kështu me tanga 10 sekonda ashtu. Okej, s'ka gjë, të kërcejmë pastaj bashkë në fund. Kërcejmë bashkë. A jeni prit o çuna? Futi kaj share gjithë bashkë. Shkoni 1000 share çuna gjithë bashkë. Futi kaj share shpejt, shpejt, shpejt. E, do ta bëjmë me 20 k. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Futi kaj share, kaj share gjithë bashkë. Ku el, ku el. Përse do quaj Eli i kar. A jeni dakord? Edhe një për fire. Jo, për fare, fare ta fut në mbyll ty, varigariste. Hajde, Goofy, ecim. A je gati? Po, zemrat e mia. A je gati? Po çuna, Right. prit. Po E, çuna, po, me jeni qa, me gati? qa, prit pak, me qa e lam këtë tjetrën? Prit se këtë tjetër nëse kena vajllu akoma, i sekond. Po, pra. A jeni gati çuna, kafja bosh, vari kaj do pikot nga sikleti jam. Ka bo fiksim. A jeni gati? Relax, relax. O, Goofy, këtë lojë Na do kena të çuna shkojmë një ka 20 bravo. k. A jeni gati? U, e, do ta bëj me dy pyetje vështira. Po prit i po je me tanga atë ti më hakarin, je pastaj edhe me vështirë. Okej, do me Sa vetë kem like të qi tani? Po, herë dysh. Janë lojrat më të forta këto me dënime, aktivizohen. O, Po, kam, doli, o tre ta hong shamunkin, o zë që ma shpërtheve kari, ti hong ndjenjet seksuale. Kam Po, Po që ma prit pak, derdhe kam tre kari, no. pika. O, e nxori bëllën me ropt e motrat. Kjo s'ka val, prit o zemër se s'ke val, një sekond. Sa të vinë valet? Prit sa të vinë valet, i ke valet e dobta. Që ma derdhe kari, non e motër. A je gati, prit se s'ke val mirë, një sekond. A je gati, o Krist? Okej, Krist. Ta hong sha bëllën o zë që ma nxori. Prit i se s'ke val, mos e bë dënime, se na qive nonë, një sekond. Një sekond, s'ta shohim mirë. Qifsha interneti më i varikarse. A Gjon, Kam, a kam o s'kam, po. Po prit se s'ke vali herë, më i prit mos e bë. Se na qave bolet. A Gjon, Okej, moj, s'ka gjë, flasim për lojrat. Po, jam okej, gjoj. Po, tash je okej. A je gati ma po dënimin? Po, a ngjoni juve? Po, a je gati, ku të nëmëroj deri në 10 unë, atëherë të fillosh ti 10 sekonda, prit të nëmëroj deri në 10. 1, 2, nxirre mirë si shpara, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kë marrë ta vënd, 10. Jepi tani. Hec. 1, 2, nxirre pak më mirë, 3, 4, osh, pa dhe kajt, 5, 6, nxirre pak, nxirre më i 7, nxirre më i 8, oh, 9, 9 të gjys, Maru, oje, E ke bo me hile se e ke bo 20 sekonda. kisha pilli, si pa derdhe karë, në dhe bo. Ka bo me hile kusi, e ka numru deri 20 sekonda, e ka bo 9 të gjys, 7 Shpejt maru një shifsharë. I, a do ma bëj dënim kështu, t'jep një account fake, e bëj me dënim kështu. Do t'jep 150 euro në PayPal për kokë familjes, do t'jep E jo, 150 deri këtu te lojrat unë shkoj se ato lojrat Jo, që po jo, janë ashtu sikur je, a ke telefon tjetër? Këto lojrat që mund t'i fus deri ke argëtu se po. Po Jo, dënim kështu me argëtova sikur boll je, besoj, u knaqët. sikur je, me dal me tu dhe kështu me tanga. Po këtë e bëjmë, s'ka gjë, po e bëjmë me kërcim. Po me dal me tanga, ashtu sikur je. Jo, këtë nuk e bëj dot. Ma kam tjetër, më jo me këtë account, t'jep 150 euro. Po pra, po nuk ashtu. Vetëm këto me kërcim e bëjmë. Ha? Ah. Është ma derdhe kari, në modë, ma shpërtheve ndjenin e karit. Ta unë kësha birën e pjedhit. Okej, tani do ta bëjmë kështu. Mark Python. Okej, do ta lojën tjetër do ta bëjmë kështu. 15.000 pikë, do marrësh 15.000 pikë, do rrish kështu dokin. A kupton, ashtu sikur je, vetëm do çosh pyetën për pjetë, duken tangat. Po ato me kërcime bëj fund. Po kërcimin vari kaj me qishirë kërcimin, në fund kërcimin. A jem dakord? Bëjmë këtë, bëj këtë me kërcim më mirë, bëjmë tallava ose çfarë duhet ti. Ai po është arpilli kjo më. Edhe e zgjasim 20 sekonda, si thoni, ju pëlqen me kërcim? Po qa kërcim ka, ju po Po, do të me të kërcim. kërcimi, qifsha kërcimin bir byllës. Hajde grupi. E bëjmë të E që të bojmë. thomë unë, se na hangër kaj na hongre. Po, shkojmë te loja tjetër se për 50 sekonda mbaron kjo dhe na duhen 15.000 pikë, po e bëjmë me kërcim. 20 sekonda kërcim. Ti të kërcesh, me qa? Me qa? Me tuta, boksa, do të thënë tuta. Çurë. Po qa tuta i kaj na plasi kaj me të pa me tuta, du me të pa me brek. Na. Po i shoh që ta bëjmë kështu. Tani, mua bëni që ndro këtu. Unë edhe ti. Tani, qose. Ty do t'jap 15.000 pikun, ti do dalësh do rrish shoot dokin, do kthehesh shumë e mbyll dokin 10 sekonda, 15.000 pikë. Po vari kaj më Krist. Që rrugoj. Oh. Kjo është një difficult punishment of the game. Okej, a more vesht? Kjo është lojë e vështirë, domethënë dënim i vështirë loje. Ha? Do futet te dënimet e vështira lojë, si bëj dot, veç suada Po i i bari bën. kariste, kështu su e pone 10 të që është mbyllën. 15.000 pikë. Vetëm barkun thu? Ashtu si ku je me zemër, vetëm ki me qu mbyllën kështu nal. Domethënë kështu. Jo. Kaq. Po, ma qu mbyllën kështu si ku me qenë të qiun mrapsh, dokin. Ja se më qohet shumë pjesa e kurrizit edhe dukem tamam. Shumë e tillë, ja, po kështu sipër. Qifsha rracën, se na bone fare Kari. Jo, do ta bëj vetëm me kërcim po deshem. ti me kërcim. Me kërcim. Edhe kërcimi super e bëj se e kam pas bë me ato lojtarët e tjerë. Okej, ta bëjmë kështu, a ke shorce? Po. Okej, ta bëjmë me shorce, do i ngyshi çik ta nga deri këtu, do veshë shorce dhe do kërcejmë bashkë, muzikë Flori Selam. Po unë me ti. Jo, unë nuk e bëj ashtu kërcim. Si që kërcimi po ti? Twerk. Po, e bëj kështu që do të kërcim sekonda, edhe me këngë që un kam qef edhe të rrotullohem si du. Domethënë, Okej, pra, diçka okej, do dua, bësh si. do bësh si kurv, do bësh si kurv, do vesh i palë shorce, tanga do i nxjerrësh deri këtu, do bësh si kurv. Ha brother, good. S'ka gjë kur se kërcim, se kam po dhe lëra të tjera. Qa që është ky kare? Kërcimi ka këto të vështirë. Hajde, kupi, po do të shkojmë 15.000 pikë. Okej, e nisim këtë lojë. Hajde, Po. 15.000 pikë. Do Fire, 15 foli pikë kare, me se kërcimi do bëj vari karse. Po jo, se të kërcimi vështirë është. Qa kërcimi, mi sa minutë do kërcesh? 20. Sa? 20. Qa 20 muj? 20 sekonda, mor. A qa 20 sekonda me gjytë 15.000 pikë ti, unë për 20 sekonda shi mbyll s'du laj. Hajde, lala, hajde, që luti me, që të thonë, për 15.000 pikë bëj nomin tu. Oj kare, a jem të rezi që Po, dhua, po, po jo? mund t'jetë, shiko pak, mund t'jetë kërcimi kështu, kështu, kështu. Ah, Po qa kështu kështu me na qove kari, na rëqje dhe kari. Do a bëjmë kështu, 10.000 pikë, do shkosh ti, okej? 10.000 okej, pikë të kërcesh, të kërcesh, 12.000 pikë. të kërcesh 11, kështu, 10.000 pikë, 1 minutë të kërcesh, do veshësh shorce, do i qësh tanga deri këtu, e do kërcesh si kurë. Jo. Po deshe 12.000 pikë edhe kërcim. Si du. Ha? 12.000 pikë edhe kërcim si du. Ma lër mua se do ju pëlqej. Po ku do shumë 12.000, okej, 12.000 pikë. Do kërcesh 2 minuta. Jo 2 minuta, jo. Po 20 po, 2 sekonda. minuta, 2 minuta mos na çaj kari. Po qa 2 minuta të As ja rrotullohem bëjmë, unë, rrrr, ja fut kot. As ja bëjmë 12.000 pikë o çuna, tani gjithë bashkë. Hajde. Jemi po 12.000 pikë 20 sekonda. Ecim grupi. Jo, 20 sekonda, 1 minutë. 1 minutë. Jo, 30. Jo, 1 minutë, mos na çaj karin, se iki shpejt. Jo, janë 30 shumë. sekonda. Iki shpejt, 1 minutë. Hajde mos na çaj karin, se tu prit njerëz, më na çaj karin, 1 Okej, minutë. 40 sekonda, hajde. Hajde. 1 minutë, moj, oj kare. 40, pusho. 1 minutë, 60 40. sekonda. Jo. Hajde çun. Jo. 60. E, hajde Jo. se na çave karin, se iku Prapa. loja. Jo. Po më rruj karin, varikariste. 40, okej, 45 sekonda. Hajde. Po futi edhe 15, mos na çaj karin. Hajde, Hajde. Një minutë 80, 80 pik 12. O çuna, gjithë bashkë, ja bëjmë 12.000 pikë, hyni tani në herë 2 shtatni qikarin, hyni në herë 2 gjithë qeni, 10.000 vetë tani, boni një 3-4 çuna që më keni shok, mu gjunja ne bashkë, ka 1.000 piksha, ka 200 piksha, t'ja bëjmë 12.000 pikë kërcej si kurv 1 minutë. Do kërcej me shorca, do nxjerrë tangat, do kërcej si kurv. Jo këtu, mër, jo këtu, o çuna, jo këtu. Anej, anej ki kjo kurva. Gjunja ne, o çuna, jo këtu, anej. Gjunja ne gjithë në herë dysh, bravo, keni shku 3.000 pikë, edhe 9.000 pikë na duan anej. Edhe 9.000 pikë ajo bushë do kërcej si kurv. Jepni çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. A që i të bëhë shoku që t'ja të flet çuna? Halo çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. O jo këtu, o kara, jo këtu, anej. Halo çuna gjithë bashkë, bravo. Bravo, kush e të gjujt anej, bravo. Bravo çuna, Lika, çunat, bravo, Babloku. Heci çuna gjithë anej, gjuni ka kjo. Gjuni ka kjo dhe 7000 pikë na duan. Edhe 7000 pikë mëse na marrë herë dyshi, se kapim dot më o çuna. Jo, anej, këte ka unë. Kne ka kë bushtra mërë Prit, por ti një nerë po, po. aq për term. Jepni gjithë bashkë se keni X2 sho çuna, gjunin X2. Hajde se dhe 7000 pikë duhet, t'ja plotësojmë kurvës dale me shorcat kërceje si lavire. Bravo. Bravo çuna. O ba bloku, një mëne që këtë ba blokun ato tjerë, më për çoj të bo mërë bur. Çoj të bo se edhe 5000 pikë se na iku herë dysh, jo çuna, 5000 pikë anej. Bravo. Edhe 5000 pikë duhen anej çuna, shpejt shpejt se na iku. Po na iku herë dyshi mërë bur qia rap na kapi koka, por vari kajnë por. Qa tipa. Kush ka gjujtja rujtë sot i familjen? Lika, Paproku, faleminderit. 7. Unë prit se do t'i bëjmë ne, Rikare. O çuna gjithë ne. Hajde. Edhe 10.000 pikë, edhe sa duhen, edhe 4.000 pikë. Ju Unë u vesha. Jam hajde su gati. bë. Jo, jo, të vesh shorca, ta qiva racen. Po jo, se edhe këto janë pijama dhe janë Jo, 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 super. kam thënë me shorca, me shorca se nuk gjujnë njerëzit. Po shorta s'kam unë tash se i kam ke rrobat e verës. Po shkore marrë ke rrobat e dimit, ta çave karin. Po, i kam. Do merr, e, mos u bëj rëpqime. Jo se i kam shumë bukur, janë okay. Këto Dek kush familja kanë me kancer po si veshe. Shpejt si t'i gjujnë njerëzit. A ka pjellin më shoku. Shko, oj, i ke vishje të mos ta çaj karin. E, i kam shumë okay, edhe nuk i kam ato. Jo, jo, 12.000 pikë kena thonë, po e se i marru se... E, ashtë se zgju njerëzit qifsha familjen, qifsha rop. Oh, oh. Po a pra pidh rop se po gjuj njerëzit, shko vishi shorca. Okay. Po çuna E bëre i kam 12.000 shumë pikë. okay këto. Se ja, Çuna edhe si më- jam nga mrapa. Po i pidh mod, okej me 8.000 Mama pikë. mia. Pra, a më dole llavi, se ma kari fare. Ke ku. Qarë më pjell. Rri tash. Boj me 8.000 Po mirë, pikë. më unë plas kërcej edhe fare. për që se do të flas. To kërce si kurë tani, hajde. E, do futesh për muzikë. Okej, kë muzikë fusim? A ke muzikë? Jo. Ja së që un momento. Kjo s'ka muzikë më shoku, kjo varikaj. Muzika, se donde muzika. Ku, jo ku, jo ku janë avina shqiptarë. Vërtet ta bëjmë kërcem. Çoj çik tanga, nxirri E çik jam tanga. vënë ato me kujat, marrë kytin tonë. Jam shtatzon thot kurva, sa shtatzon fare rëpqimja, sa rren. Ka 3 muaj që thot jam shtatzon. Pse s'o ngrit bark, qifsha rëp. Vdek fëmia në bark vdek, me si është shtatzon. E për bole, pusho aty. Qa ve muzikë muzikë. don? Qa muzikë don? E, na ve shqiptar, na ve shqiptar, ju thuj. Po qa muzikë pra rëpqire? Na veta një kështu ma. Sa varikar që je, s'din asnjë muzikë. 500 euro thot ky. Qa 500 euro? Qa muzikë don më i oj rëpshe? A do dim dim? Na ve. A do Luizin? Jam për sekret e venkat, vari trap. Ara se aty unë gjithë tek ding dingu, se po më thojnë gjithë. Ke 12 veta, 12.000 vetë të qip, të të prit me qime, ta derdh në gojë. Ha, Qa kohë na ven? Jo, jo, vej na një nga këto të finimit. pa qa vinemi, unë thëmë këne këngë ta më në qo kajnë, di thu Ka kajnë, një gjasë më Finimi me adrenalina, vrasin, me adrenalina, qona. varikar. Jemi. Hajde mo, kong. Vej Qa kong kohë? aty. Hajde të ve Luizi. U, dha jo e bukur është. Okej, vej këtë. Okej. Vej ato Luizit, s'ka gjë. Qa kurve, a qa u kari, në nëzori për humq. A je gati? Mirë, hajde, ballë. Qo bo si pjellë ropshe? Ua, ja. Vetëm kërcim normal bëra. Më thon, më thon, më thon 500 euro, po del me gjoks jashtë. Jo, më rob, qa thu. Unë edhe këtë e bëhem për të të më Po me 600 euro. Ai, jo, më shumë. More famë. Ndoshta ke qef me pa me gjithë. Sa veta e bënë live të qik tani? Tash me çfarë do ta bëjmë? Do të Ok, unë 1000 euro, do dalësh me gjoks jashtë, 1000 euro. Jo. Po mirë, po Do të memory tash card. qef. Po. Memory card artificial e mi bo gujore. Edhe dale shumë me shorca. Po, ti po, unë jo, se bëj. Jo, unë se bëj as për 1 milion euro i karës, s'kam bërë herë dënim. Po thot ky. Po, as unë. Ah, kësha pjell, hiqi ato tutat, hiqi. Hiqi tutat se ma shpërtheve ndjenjën e karit. Hajde ti heqim gjitha. Ah, hiqi tutat, hiqi se më shpërtheve A ti karit. heqim gjitha. Jo, më jo. Ah, kësha pirën e pillit që ma ke derë karin sot. Apo se kam edhe U kna, pillit u knaqëm. Po ti pra shko futesh me lojtarë tjerë, shiko sa shumë loz unë. ka pëllën o zot. Jam kësha Gjon ato pjell. legenda si thonë mos e fut Jonën, mos e fut Jonën, negativa. Po jo, sa veta keni live të qi tani? Kam 3000. Oh, mashallah paske. Mashallah. A është ajo grupi, ka lojtare më të mirë se unë? Shkoni rrini ke live të tjera. Ju kënaqa. Po këte ju jeni negativa. Kalin, na qau karin. Dërqimi. E. Ha pra si t'ja bojmë? O zemra këtë lojë do ta bëjmë me dy pyetje, okay? A? Me dy pyetje për 5000 pikë. Ja rëp të mbylli lokali, kjo bo si puna TikTokut, fillon të mbylli lokali njerëzit. Qi ja rëp mbylli këto live to, doli fari, vari karin e mbyllin. Hyni Klevio e mbyllin, vari karin. Qi ja modër. A je lokal shqiptar? Po jam që lokal shqiptar. Dil thoj, ku të shkoj re? Ja në vari karin, e. Po bëni të një të roshu, se t'ja plekun e kare. E, thuja ti që tha ditë, thuj ik pjordu. Qa e roshu. ¿Qué pasa en la vida? Qi ja modrën. ¿Qué? A sa shka shte i gjumë se më qia. Qif Ua sa u sharra. knaqja zon. Kisha qa është ai? Okej, va, va, go. Ja, është po, si ja, shive. Ja. No voy a hacer. Ah, vale, vale. U që ka kështu lyp? Që si e bo? No, de aquí a tomar el yau, yau. Qera, pse s'ke kamera? S'ke kamera, rëp dhe mua, atër me të pakush me ta. A janë dhuraf. Aquí somos catalanes. Hajde. Merren s'fajnë e tarë. E, do ta bëj me pyetje për seksin? Pra, me një për keq që kam unë të 4 orë me një ke seks. Po, Që që fuqi. Guapa, I love you. Ha? God bless you, eh? Qa pozicioni? Po prit pra, do ta bëj me dy pyetje, për 5000 pikë. Hajde vazhdojmë. Qa racë e keqe ka më Allah, ba, ba. A janë spanjoll? Pa, më janë racë e poshtër. E, për që qësi. Un carajillo de un Qa mi për ti të barë, por se do të një vram shpulla m'ja u qirë. Hajde, s'ka gjë, fokusohu ke loja. Vari lesht atyre, vari lesht disa E, njerëzve, s'merr Do do bëjmë, këto. a do bëjmë nesër në lojë tjetër me dënim? Po. Po i kare me Pra, kushton Ti gifte. het nuk los me ato Po tjerë. dënim të rëndë, se t'jap edhe unë gifte, t'japin edhe njerëzit. Po, okay, po Ti varet që me PayPal. A John, Po më shkruaj ti, s'm ke shkruajt fare. Apo Po pse, apo më ke ti shkruajt të- s'ka nuk ta kam të kare. Maj që mend. kare, unë për ditë i kam 5000 vetë në live, mos ma kari. Kur bëj dënime të rënda gjona i bukura, shko 15.000, 20.000. Kur thoshte ky mu hajde lozim, vija unë. Kur tash dhe mu këtit hajde lozim, ky shkon loz me të tjerët. Po, qa ere viken to, kom baby, kom. E kena bo me radhë. Qa ere viken to, shoku. Qia morën. Së më shpërthej e radhë. Shpërthej e radhë. Si e bo kështu si rëp qime? Ah, Si nga të mot. pa erë, Pa i ti, ti. formë. Lena mërë pushtra. Ore kjo, po Drejt. valla që kjo. Kjo ja qi motrën pjellë, kjo i le gjithë pa bukë në TikTok, po kjo s'din, kjo a kare, gjithë kjo femën. Ki digjeneru si digjeneru je. A ki nxjerr, a ki nxjerr gjona kjo ajo, Jo, OnlyFans. s'jam, se unë kam njerëz, unë bëj lojra, nuk bëj çfarë thu ti. O zemra, Jo. kjo OnlyFans, a ki përdor OnlyFans për lek. Po, unë atje kam vetëm foto me bikinin. Udalla. Vari më karin, a ke foto me bikini, plasi kari ty, që dole këtu me bikini ty. A i ki nxjerr si i ki nxjerr? Po mirë, me bikini, me bikini dhe në plazh. Kush do videon e Jonës nudo, thot, a dhe videon tjetër nudo, pastaj a ke. Me inteligjencë artificiale, thuj. Pa qari, ku ka inteligjenca artificiale me video si qive rëb. E ka, mo. Okej, do ta bëjmë me pyetje? Po po dëshëm të bëj pyetje. Anxhon, Po hajde Qa, pra qa, të kuptohet e loja se ti kemi ka pikët. a ke qef kur derdhet mashkull me ta derdh mren pill apo ngoj? Ku ke qef me ta derdh? Po. Po zoti më. Ha? Prapi, prapi, prapi trashë ngelesh. Ë, hajde fokusohemi që ta bëjmë me lojë, po them. A, a më shoka për gjumë shku që të shqit rëb. Ka video. A po si t'ja E, bëjmë? e di që më pëlqen, e di që më pëlqen që je shumë i shkathët. Je shumë i shkathët, po aq e ke kapacitetin. Po me rëb shtëpia aq i shkath jam unë, sa ma fut inteligjencën time, shkatësinë time 100% TikTok, unë me rëb shtëpiet me rrë gjithë TikTokun. Po unë s'du se e ka shumë shqiptarët, si femrat, si meshkujt mahen për njerëz që bëjnë magji, si janë shtrigana, edhe shtriga. Edhe të mallkojnë me gjithë shpirt e me gjithë zemër. E kur të mallkojnë shumë njerëz, a kupton të hecën tërc, të zënë në i mallkim, në i gjo, a kupton? Se ka njerëz shumë këqij. Pa ne Po ju nuk e varet përdor gjithë negativa s'ka gjë. inteligjencën time. Shiko, ti po ta mendosh, besoj se vetëm 8 vjeçare ke apo jo? Po ta mendosh për tipin që ke, edhe për aftësitë që ke, Po 8 vjeçare më karë, 3 klasë shkollë kam bon. Ku këtë vjeçare karë, unë di, me lexu me shkru di. Nuk ka që di mirë me shkru. di me shkruajt? Me shkujt jo aq, me shkujt di, po jo se shkujt tamam kështu, apo si shkujt njerëzit me shkollë. Që kanë bërë shkollën, e shkruj shumë, a kupton me shkronja shtypi, varikarin. Po me lexu di ma mirë. Për zotin për aq shkollë sa ke, je shumë i shkathët. Që thotë, po kam po burg, më kam mësu jeta mua, po dallaj që. A fu që kalamon, plus se na për burgje. Bravo, bravo. E po me zyshën qa bërë, nuk je më? Po qa zyshe, po iksa ajo shtriga pjellropsha, atë Që me fut sherr me njerëzit, tu fut me njerëzit në lart që ti shaj unë. Po sa herë Ti, mirë ti diga. veti the që s'ke ta më punë bashkë. A? A e kishe lënë? Qa? Ti mori le gratë, pse tallesh me femrat? Su tallo me pa ajo është 38 vjeç, e ka çunin. Qia rob me mrraf, tek e tek. Po mirë për se të donte. Pastaj ka dhe që marrin gratë. Po si me të donte, të donte, po edhe unë kam qef ty du me të pas tu me të qi, po s'bo, ti s'vjen, ç'a të bëj tani unë? Ti vi mujt me kokun? Ose kam diçka në dorë me ty për shembull, kam fol me ty në privat, po kupton ke çunë ai videon e gjë, do të kërcënoj ty. Hale se ka sup sonda, hajde vëlla. Ti gjë se s'bohet, nuk bohet o zemër, nuk bohet më zemër. Edhe unë du me të pas ty këtu, po ku s'bohet, s'bohet. Jo, në fakt mirë e ke, se edhe për moshën ke normalisht mund të kesh edhe gusto të tjera. Qa moshe, ke zysha? S'ke pse të marrësh një mami, por mund ta marrësh një gocë Nuk të re. është kjo zysha ke mosha zysha, zysha 38 vjeç që është, a kupton? Nuk është edhe e madhe shumë, se unë 31 i bëj tani edhe i çik. Po muhabeti që ndro këtu, se zysha ka kalamoj, ka çunin 12 vjeç, ka dy goca të tjera, ti ket me jetë kalamoj. Ajo e ka nuk ka pitullin për këtë jetë. Ajo si nuk i hap pilli. Ajo vetëm do me bë qef, qiu me mu sot, nesër me tjetër ne supozojmë. Ajo shtëpinë e ka, pasaportë angleze ka. Nesër unë kam i hall tu nuk më përgjigjet mua, ajo me më thonë, o prit se po vi unë tri unë t'jetoj me ty, se ti je ditë vështira, edhe më ke mu pranë. Ajo është me kalamajt e vet. Ajo nuk e prish familjen e vet, kalamajt e vet, a kupton? Ato që kanë ndërtuar në Angli, ka 20 e ca vjet atje. Ajo i ka vu dy baza, a kupton? Fëmijët i ka, është nda me burrin si plas pilli, kalamajt janë rrit. Pse tash unë të fiksohem me zyshën kur ajo i ka punë për Terezi? Në moment se unë si kam për Terezi, ajo nuk më përgjigjet mu, nuk më gjindet. A ke kuptu? Jo, ashtu është. E pra, kështu është puna zysha dhe me zyshën e kena lënë që fillim ne. I kena thonë njëri tjetrit se të vije momenti ajo në drejtimin e vet, unë drejtimin tim. Edhe em ka thonë, ti do shikosh a kupton ti që shikon. Tamam, me fjalë që të përshtatet, gocë e re, që është a kupton tamam për ty, për të lidhë jetën me të. Po ajo pidh rob, se se ju fiksu nga e qimja e mirë që i bosha unë, edhe unë tjetë e mirë, a kupton me fjalë, gjo si mund këtë kur vite ke unë, ka thonë pse mos ma pas këtë çuni, i bukur është, me qishin, famen e ka, e pidhe sa më ja, po nuk bën gjërat me zor, o zemra. Edhe unë kam qef me të pas ty këtu, a kupton Barcelon, gocë e re je, një të vesh, një të madh me të mirë, jetesa bukur është në Barcelona, ali si shkel qef ty aty, nuk rri më ashtu si e depresionume, si e stresume që je në Shqipëri. Ti ke ajo mërzitje aty, vjen ajo buzëqeshja bukur, zbukuror si vemen, një fjalë, edhe audienca na shkon qiell edhe mua dhe ty, Më qef bojmë, shihemi me njëri tjetrin, kënaqemi se çuna të ri, çuni i ri jam gocë e re je. Po ku s'bo, s'bo. Se që të bëjmë tash, do i bi mujt me kokë. Edhe me qenë me fol me ty në privat, me pas në i video tatën, në i foto tatën, nuk kërcënoj me thonë, o, oh, s'do me ardhja, po unë do të shirë ropa, do t'i nxjerr në TikTok, që se s'do me ardhja unë, nuk e bëj. S'bo, s'bo, jemi në 2026, unë s'jam rrëtkaj me shkatru vetën, me bo gjonë se s'duhet bo, me kërcënu i femën, me ma demasku, a ku di unë tjetra tjetra. Jo, vlla, fare, s'do më pill të robe, valla këtu ma ka shkrujt Zoti kismetin. Nuk kërkohet me zor kismeti, risku është risk. Kur ta bën Zoti risk, ta bën risk. Nuk e ma, nuk kërkohet me zor. Bravo, fix. Ali me sa lek jam, me sa lek jam qep, me 20 e ca euro jam, s'ma ka i fare. E kam aty, me desh tash ishko jam marri ati robit që rri me ta, jam marri kartën e bankës, s'ma kari. Ja fus të hongër të pi, qa të ndoj e kari, po s'kam nevojë. A jam jashtë, i lirë jam, mirë jam fizikisht, shyqyr Zotit, që të bëj me zore? Me zore tash i shkoj të garbis, unë e di vetën time, unë ja qirëm. Me desh, unë bëj gjona se më rëm shtëpi shqiptar, vetëm na përmenje e qojnë, se me vepra s'janë shanse, po se bëhet pra, se do bëj me zorën tash to, me ram burge. Mu djeg thuti, për mu djeg A djeg kam është thënë, kollaj. a kam thënë fillim që kur kena pas fol bashkë, ti je shumë tjetër që ke shumë kapacitet pozitiv edhe a din. Edhe kam pas drejt do me thënë. Megjithëse për sa i përket kësaj zyshës, sikur kishit kimi mor burr. A din? O zemra, lena me kimin Ha? kisha ose zysha kishte një gjë të mirë se nuk të letë hapësira, nuk qatë bythën, jep pse bone këtë syt me, jep pse i fole kësaj pse i bone. Po muhabeti është se zysha kishte gjëra tjera se ti nuk e dishe nga mrena, me vazhdim ta shfaq në fund. Ajo kupton, filloi a kupton me objektiv, objektivin e kishte që me unë me qenë i asaj. Një fjalë mos më arrit se unë me kap një gocë për me lidh jetën me të, mu dashuru me atë, e mi përkushtu asaj. Ma pa ajo kishte qëllime tjera se unë mos më arrit, mu fiksu mi gocë, se të isha vetëm me zyshën, edhe zysha ishte e kishte Nga këto objektivin, xheloze toksike. objektivin, edhe Po. qëllimin zysha e kishte për mu mos më mbla me bënë mu bënë i vajzë, mi fjalë me e bë për veten me i vajzë. unë. Me net vetëm me zyshën. Se unë e kuptova atë. Ajo sa ikte nga unë s'kishte çat bote. Nuk kishte çat bote, apo mos ishte në Angli, ne i vari kajnë ka ishte, e s'kishte çat bote. Sa ishte me mua ajo, s'u bote fjalë. E jam letë kështu mi gasmu, mi i bo, po kur vite puna, kupton, ikte truni, e shfaq atë mi fjalë xhelozin, atë, mi fjalë atë inatin. Po, thoshte pse e pe këtë, pse e pe atë kontroll. Po ti llogaritë mu merdhen njerëzit ke shtëpia me më taku për qef, merdhen me më taku për qef, e pa ajo se na shkëlqyn syt mes njëri tjetrit, Po. një nga ato femra që ishte ke shtëpia, filloi hapi live-in rëpçimja, kishte hyrë në dhomë, kishte 1700 vet, thotë kanë ardhur mundësi me fajrin, janë kurva, janë kështu, janë ashtu. Ndërkohë ajo çik më përpara ku i takoj të bë muhabet me to, u bën shoqe se në njëri. Para pas se hyna muhabet më të gocën unë me njërin nga ato, edhe filloi pastaj, a kupton, e kuptoj, ajo hyni në dhomë, hapi live-in, tu shaj, tu bë. Ty i dishin në femrat e huja. Ato s'u mershin fare me TikTok, me hyna për live. Pa ne unë e shajta ja qivra si larg gjë pa thonë. Hynë të Po, mirë, unë vetëm kur u shifsha juve duke u pu, thash ka dasëm këtu, a din? Se veç më ishin A tu u dasëm pu. me zemër, dasëm se ajo i kërkon të gjatë me ngul. Ai si më tha mu, më tha, para se mi iki ditë para se mi iki, më tha mu, du një vit tha ti jesh me mu, tha, një vit tha, bëjmë që e bashkë, pastaj bë qa dush. Qa thu ti me qifsha e rëp, thash. Ti një vit penke, ty qifsha motrën mbjell, nesër mbjell thash me një goc, a kupton mund të jetë tipi im ma qo zoti, a kupton kismetin, edhe unë do të me nejt me ty, i bje ma lon gocën e ujtë, a kupton se do të me nejt me ty, mikin kismetin nga dora, mas i viti vari kajnë, hajde gjej mua atë gocën. Po Hegari tha se po të qi rëp në pjellë, rëp qi me femen. Do ta kupton me kalu një vit me mua, jora, mu shpartallu, mu degjeneru më kar. Se mu ngop më kar. Sa ajo e pa, as gjithë, sa as, as kosa niti me mu, e myte, ja qiva robt, ja mora shpirtin. E tash kur të marto, do të thonë si jeni më fare bashkë. A? Jeni nda përfundimisht? Po. As flisni? Vot kjo thot nuk lëvizi njëri të bële me dënime, po s'ka që orë por se prej të vlla se edhe kjo nuk i bën të dënimet ashtu si i qit motrën apo. Po pra. Prej të me Terezi si i bë kjo, po po prej si do dhe gifë s'ke për hall ato po. Sa do bë për qef. Do lozim gjithmonë. Po prej të se hym nesër pre për burr këtu është kjo orë burr. Kjo mos hyje këtë me suata me varikarisës. A di kur dysh me suatën me këto ti moj goc. Kur krijon audiencë, krijo famë mirë, atëherë hy, si jam, si jam unë, si atë luj bashk, hyn e luj me suatën me nej tjetër. A kupton, po ti kush ka ti 100 vet në live, të lujt me, me suatën. Po kush ka një gjuhë ti 100 vet në live? Fiks. Anxhon. Me atë balenën, si është i balenë. Ti ma mirë me nejt vetëm, ma shumë gjujnë vetëm. Respekt po. Është edhe kështu si negativ, a kupton si peshkaqen negativ. E di. E, po, besoj se edhe kur të martohesh me ndaj gocë, kur të kesh dasëm do e bësh live. Çka do bëj? A do futesh live kur të martohesh. Po normal, ta bëj dasëm me live hap. Që se kam njoft nga TikToku do e bëj. Po se më njoft nga TikToku nuk do e bëj, s'më takon. Qose e njoft nga TikToku, nga fama që kam, më këtë njoft mua jo, e më këtë shkrujt, ashtu ta bëj dasmen. Da bëj dasmen, a kupton me live hap. Në qose se njoft nga Ashtu kam qef TikToku, edhe unë çdo gjë publik, nuk më pëlqen këto në gjëra. qose e njoft kështu, kështu ka kam njoft këtë gocën tu, ja këtë gocën tu, po shemë, supozojmë. Kjo është nga Brazili. Ta e kam njoft rastësisht këtu me fjalë në Barcelonë, atëherë nuk e bëj dasmën. I say me maybe marry, I go in live TikTok, you know marry, mariage, live TikTok. I say maybe yes, maybe no. I know in TikTok girl, TikTok, yes, live TikTok, me marry. No, no in TikTok, like you, me, I know you here, Barcelona, yes, no TikTok. Ah, me no live TikTok, maybe marry. Ti kujto se të martohem me të? Sa të martohem me nanën teme? Jo, mos e merr të huj. Amon. Nëse, mos ka çam duhet, po mos e merr Po, të huj. po, që na gocë Prej e punë të mirë, martu mos. me të huja. Për shqiptarët ku i lat? Qa do dhe pas ka një ona me rëpë shpjet janë ngulë sytën. Që shqiptarësh? Shqiptarë e marr, që të huja. Ja fut porno. Pa ke shkujt zoti për atë punë, se di, jo, pa dhe shqiptarët, normal që unë vdes për shqiptarë. Nuk ka si shqiptarë. Pije bio. Ato me Jonën. Pa në shap dhe shap dhe pas ka një ona. Qa rracë e keqe është e italian. Rëmë që sharë. Po, unë me këtë do ishim dy njerëzit më loko, më të çmendur në TikTok. Do vllaqe, po hajde me kare hak, kare jek, në shukni. Am në, lasi pilli. Po ti ishin në Belgjik, mora, ka shkove prapë Barcelona. Ti kujto se do ngelësh në derë se erdhe me mu. Ti ke për të ngelë se për të ngelë në derë. Si me mu si pa mu. Faleminderit. A do bëjmë me këtë loja, do amyll jonë. Do amyll se do i shihe, pastaj do i këtë bëj stërvitje ma vonë. Vazhdo ti programin. Ja, è qua secondo me. Vetëm mos e kput mes shkretës, si gjënov. Imagjino që ai boki. O Riflo, e kapa komentin tënd. Pin, Riflo. Qa është kjo? Ke të bomër. I porë do të mrapa. Po, e ka qenë Barcelonën. Pas ka vërë qikësit mirë, pas ka dalë byllë e mirë. Qa ti? E, aty ke latine, e sa bukur e. Pablo, fjalë, Pablo. Jam gatë, s'do të më vajt. Ta të rreme. I boni ju femra si kurva boni kur jeni të bukur. Rapqime. Na nëse boni buzën shumë, na. E, unë do martohem me Byzylykun e Përmetin. Ah. U futa jo live me ndaj, unë, eme, eme. Ai, ju ka. Okej, sa të fusi herë rampun. Na trego, a s'del kamera jo? Ka? Atë, Ja, se s'do më. Ba. Shumë bëzën që e kam bu dorën të dy apo. Pare pse nuk e qi unë respekt si gjë. E qi respekt e për respekt. Gjëna pa gjëna. Na si po do. Marrim që kajër. U bufosëm. E, o çuna, do e mbyllë tani. Hajde, se kena bo boll për sot, u Do e knaqëm. mbyllë. Ju rritë sot i çuna, nuk e dia i ma vonë, respekte.